Qerqiz Hoxhaj është 59 vjeç, qyprilindjes, në vitin 1963. Ai ka jetuar me riskun e të përndjekurit politik, edhe pse foshnje, regjimi komunist e kishte vequar në frontin e klasës së kundërshtarve, e që ndryshe i quante armisht të popullit. Ai jetoi gjithë fëmijërinë dhe rinin e hershme, me peshën e të qenit djali i një ishte burgosur politik të regjimit. Presioni dhe trysnia e vazhdueshme i kishin ushqyer dëshirën për t'u arratisur drejt perëndimit, por a do t'i arrinte? Ishte 21 vjeç kur e arrestuan, ndërsa notonte fort në detin jon, në mursit të Sarandës, bashkë me një shokun e tij, duke ndëruar se do të dilni në liri, si lurët i Pikasën, dhe pas përpjekjeve pa rezultat u arrestuan. Ora shënonte 2 pas mesnatë. Ishte fundi i ëndrave të tij. Prej atij çasti, torturat fizike e psikologjike, survejimi, kërcënimet dhe presionet e vazhdueshme do të shoqëronin çdo ditë e jetës së tij deri në rënien e regjimit. Ai s'mund të zgjidhte rrugë tjetër, vetëm se të ecte përmes këtij ferri, të rezistonte e të mbijetonte. Velo Hoxhaj, babai i Qerqizit, është tumbullari i përsekutimit nga regjimi komunist në familjen Hoxhaj. Qerqizi e tregon shkurtimisht historinë e burgosjes së babait të tij. Babai im ishte me forcat e ballit. Me infjerit ballis. Me e të mbaruar lufta arrestuan në 27. E shpur në burg në Gjirokastër. E dënuar në 10 vjet. Bëri 8 vjet e doli. Për arsye të një amnistie. Ndë një 2 vjet i lirë, i arratiset një kushëriri i tia, i ndrisë mënua në qëndrë mënua falë, qëndrë mënua në Sevasteri, dhe kur arreston atë, herë në arreston baban tim prapë, forçat specialit Lorës. Që aty e morën e lidhë me tel me gjemba, e fundën në familje për të trembur fëmitë. E morën e qonë në Vlorë dhe ka bërë 8 muaj jetusi, se spranodit ishin në i kushëri të këneve, si përfundim e dërnuën prapë 10 vjetë. Nuk i bëri të 6 vjetë burë dërni prapë. Itinerari i ti në burgjet komuniste ishte si i shumë të burgosurve politik në vitet e para të regjimit, në kampet kryesore të punës e detyruar dhe burgjet e Burrelit e Gjirokastrës. Babai e ka bërë në Burrel, e ka bërë në Gjirokastrë, ka bërë në Ballësh, ka bërë në fabrikën e Laçit. Pastaj shkoi pra në Burrel. Qerqizi tregon se nga burgu i dytë, i ati doli më 1961. Pas daljes nga burgu, Velo krijoi familjen dhe lindën dy djemt njëri pas tjetrit, Berti dhe Qerqizi. Pas një divorci me nënën e dy fëmijëve, Velo i rriti vetëm dy djemt. Qerqizi kujton se babai që në fëmijërinë e hershme, i mësonte se si të boni kujdes, pasi të gjithë ishin në shënjestër të sigurimit të shtetit. Dhe gjithë jetën deri sa vdiq pa martuar. Na rriti mua edhe vllajin, edhe nuk na bënte vetëm thoshte që keni kujdes se jeni në shënjestër. Mirë, po unë nuk e dëgjova babain, e vërteta. Pas mbarimit të ushtrisë, Qerqizi do të niste të vinte në zbatim, një plan që prej kohësh i trazonte mendjen, një plan për t'u arratisur nga diktatura. Fill pas ushtrie, tentova të arratisja me Behir Arif Cavusi me i shok nga Tepelena. Unë formimin e mirë po themi jo të keqin në familje kishe manë. Se na atë konë nuk lejoj që të gjojshë radioja BBC-a apo Zëri Amerikës. E kishim një radio band super, edhe i madhë gjion dhe lajmet në darkë, unë rria për jashtë atër kumbla në Treblovë, se vinde Salo Beka me Belqike dhe bande vesh atje, dhe po ta kapje fusin 10 vjetë agitacion e propagandë. Edhe i thoshe, qa të duen këto t'yre, po është ashur më loko shu si të thonë. Edhe a i shoku që i ka unë, kishe edhe dy kushërinë në Amerikë, në Florida. Shokjeria pas taj se këtë bëmi shokjeri të zgjuar, jo shokje s'kishin zbritasë më lorë. Shokje me nosa
Thash, ja vdekje e Jaliri, se atje ku hodhëm ne ishin 8 km. Ku ka bërë ushtrinë në Himar, kishim plashetin e... Plashet juhet harta e detit, sa largë ishit bregu me bregu. Dhe në atë pikë jemi jetur neve, ishte 8 km. Unë e kemi bërë një... Kjo të si jemi nisur është historie madhe. Kemi bërë stërvitje në Vlorë një muaj. Kemi bërë mblodhëm legën, gjetëm bustullë, gjetëm armë vete. Kemi bërë një muaj not na ujtë eftot në Vlorë. I bini 5 herë pa urun në tokë. Duke lukat distancë, i në mosë mërëshim, se në po të ishte për të mëtë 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 Qerqizi e quan si pikën e kthesës së kësaj historie. Nëse nuk do të kishin parë dhe pak minuta, ata mund të kaloni në Greqi e prej andej në Amerikë. Ora ishte 2 natës, erdi na bëri një rreth 4 silurusi, dhe shkron dhe në akt akuz në ujrat neutrale. Në ujrat neutrale ka të drejt të futet të dy e palit dhe Greku edhe Nevi. Ishtë një alekë në Skovi, komandant Janiës, e tha, Nevi tha, e kemi konstatuar ta dy objekte. Se ne unisëm e komertare, e vërtetë. Kur e afrua jo, e qam komertare me thikë. U fundoha se po s'kishte, ne nga kishin... Nga kishin Picasso. Na kapën, na shpunë në Sarand, në deg, na mbajtën 3 ditë se pasi nga kishin dëmtuar, nga kishin vrarë. Ka gosu nga surrati, u shëruam qik, edhe nga morë pasaj të dy me lakurim me mbathje e plashi, dhe gjithë, nga bërë në gjithë Sarandën gjiro, me 10 polica, me 5-600 të degës, edhe gjithë popullin nga pështynte. Nga mbajtë një muaj në etusi aty, nga shuam pasaj në dhëmblan të pelenës, se ishte, Bekiri ishte në dhëmblan të pelenës. Nga shpun atje umblodhë gjithë zona, Po të njëtën nga pështytë, nga diskredituar. Mua më morën më quen natën në Treblov, nësa atë është këthyën në Sarandë. Se më baroj mision e demaskimit të dy. Më shpunë në orën 8 në Darkës në Treblov, umblodhë e gjithë fshati Treblovës. Kush foli mire, kush foli kej, po në të përgjismin ishte për të tremur poplën, për të tremur brezin tonë edhe të isin të gjithë kej se tremeshin. Më morë që janë dhejë pasaj më këthyën në Sarandë prapë. Gjatë e timin. Kam bërë 11 muaj jetusi. Më kërkoshin ato që në kështë janë rronë njerë, jo të kështë janë bërë. Basë 11 muaj më dënuan 21 vjetë. Edhe 22 vjetë dënuan Bekir Arif Caucin. Muajt e vështirë në jetuesi, Qerqizi nuk mund t'i harroj kur. Ato 11 muaj ishin shumë më të rëndë se 7 vitet e dënimit më burg. Na vinin orën 12 natës. Qo, përse ike, ku do veje, kë kishje shok. Pasaj nga pjosin e për gjera ordineri që ke hapra të bank, ke hapra këtë bank, smersha me këto pura faru. Asi i kishja dyo në njerë. Të me një jetim të Mirfield. Ose një jetim që nuk më takon të mua e jetim. Unë e kishja fakt të krye se mua më zunurë e neutrale. Ku do veje në Amerikë. Përse i ke një momenti, se s'mun të thosha i në atë gojë që s'mun tjetë sistemi e në verës, një momenti mos kontrolë të vetëve, që s'ashtë nuk më përqende ekonomia, nuk më përqende jeta, i ka. Për këtë e deklarova, s'kisha dhe mora dënimi për të 21 vjetë. Shenjat e torturave të kohës së hetuesis, përveç se shpirtërisht i ka edhe të dukshme ende sot. Po të torturuar, unë i kam shenjat të tu e kam duar të kam e ja të qarët të dure të ja. Tue. Ja kam e shenjë këtu. Na torturat më shë njerëzore. Bëra 11 muaj në jetuesi. Në basë 11 muaj kam dojnë dhe 3 muaj izoluar se për arsye transporti e për arsye organike në kavush Tiranës. Pasaj shkova të ashtë në Qafbarit. Maj mos gaboj të 85-ës, ka vajtë i Qafbarit. Në kapin e të mërshëm. Atje ishte si në karantin, ose si në burg nazist. 15 dit,
kontrolonim, na qënë për të mësuar ortet e këto frontet e punës, bas 5 petite na futën në normë, na kërkojnë o 5 vagona o gjanin. Unë për vetë e ti me ishe djalirija, se kisha shumë problem, i bëja ato vagonet, po kishe njërës që qënë i këmën në stol, i qënë i në birusa kënë i rifnin, i demaskonin, në qafë të barit ka punuar 3 vjetë e gjysëm në galeri me vagon, ka mbushur pirit. Ishe i detiruar që të mbushje 5 vagona ose 20 vagona në shëmbje, kishte një ndryshim, në 5 vagona të qënë në një front që nuk kishte një kokrë piriti, apo materiali. Do i gjejë ndaj mbledhje në fund të merrin e të rynin dorë me shkop me elastik gome. Dilim në kohë që lajshim, se kur dilim në galeria ishim pis, lajshim, e të thirë të eroja i punës. Unë e vërteta nuk e kam aplikuar, këtës më kanë bërë të gjithë, sepse unë isha njëri punëtore dhe djali ri isha, ato 5 vagona nuk veja atje, se e dhja i të përplasja me policinë. Edhe punoja në fronte që kishte 20-30 vagona. Kam punuar me DM të ri, me Skënderës i Qecën, me Alben Jankun, me shumë shokë, se e ndryshonin. Po të punonin 2-3 ditë, apo 10 ditë me një shokë, të ndryshonin se mos bëhen e i plana, në i tutja, në i tutja. Mundimet përveç punës nuk mungonin dhe në kamp, ku regullat absurde e të ashpra bëjshin shkas shpesh për dënime me birutës. Se të veshje të punosh 8 orë, edhe të vijet në darkë të bëjë edhe 2 të ngritit tjetër nga gjumi, se bënim dhe post kapanonin e vej, si kur ishim ushtarë. Bënim zdo natë nga 2 orë me turne, të bide 8 me 10, ashtu 10 me 12, apo në vërsi. Që ishë roje kapanonit, flini shokët, unë i ruhet 2 orë. Veja flia unë vitër tjetëri, do me dhe në gjdo kapanon, kishte post kapanoni qysh. Do me dhe për të mërzitur, për të të lotu, se për në kampi të qatë do të bëti. Se kishte roje të bërshme kampi. Si ishte nevojë të ruhet unë si i burgosur. Që ishte vetëm për të presion mendor. Si shumë të burgosur politik të burgu të Qafbarit, edhe Qerqizi ka kujtime të hidhura për komandantin e kampit Edmond Cajën, një personazh mbi aktet kriminale të së cilit dëshmojnë shumë bashkëvuajtës të tij. Edmond Cajën ishte njëri nga komandantët e kampit, ishte më kriminal i bile se do të tregoj edhe një histori të gjallë. Bert Kondi na origjina Kuçi po rrinte në Durrës. Pse tha një fjalë për komandantin se ishte lidhur me, ishte veshur me pantallona djera, po ky tha që ka bërë si Osman Gazepi. Vajtën i e thanë, dhe e mori në zori për jashtë, i thanë, dirë të ti mundi, që a këtë për mua, s'kam të gjithë, para 300 burrave kjo. Në qo se të thua që a këtë thënë, mund të ta falta. Jo, për në mosa të veshë, ne i thoshim virusë shpje bardë, veshë shpje bardë. Ati ishe dënim për në dënimi, se ishe 30 ditë hekurosje. A i tregojtë të drejtë një vafri, e morën e shpunë atje, e dënua, nuk ja fali, ajo është burëri Edmond Cajës, krimineri në Munje. Ludovik Sale, ka qenë shefi i policisë në Alezhë. Po, këta kanë marrë strehim politik të burgosëve t'ja pabukë. Kjo është qeveria demokratike. Të vuajë Birucë në Qafbar, ishte shkala më e lartë e vuajtive si prej torturave psikologjike, ashtu edhe fizike. Më zi nuk ka ku të vimë. Në Qafë të Barit ka qenë Birucë minus 15 gradë me një batanie që të luftës 2 botërore. Një fije. Do me thënë, ftoma e paparë. Pale pasaj, vinë dhe polisit dhe shkure, do me të rafë para buke, a pas buke. Qarë buke isha jo? Torturë, do me thënë, ajo ishte mëzija e gjithë kampit. Venë birus. Po të raure, të hedhru uje, na tortura më të zese. Qerqizi jep një dëshmi mjaft të vlefshme edhe për fatin e të vdekurve në burg. Gjatë kohës së qëndrimit të tij në Qafbar, thotë se ka qenë dëshmitar për 6 persona që i kanë varrosur atje. 3 vjet e gjysmë i kam qenë në Qafbarit, janë varrosur 5-6 veta. I fuzin, i kërkonin normën, kishte njerëz që nuk e bënin dot normën, edhe donin të hipnin ato 5 vagona. 5 vagona i bën në shëmbje të pambrojtur. Atje e zinte galeria,
Edhe mirë me varrosin, japim një grup 20-20 ponte dhe jeshim edhe, jo me arqivole me... Si që bëtë varrimi. Nu e deda u sëmur, në galeria, i acoptoj mu shkrit gazi, se nuk bëjshë i regull filtrimi i asaj. Edhe unë kam qenë në shkarkimin, ka qenë mojë fundi që ka punu në galeri, me bashkim dina ku në Shkodra, edhe Trimozhi me marangozët atje ishte afër. E muan i bën ja dy dërrasa për ta marrë kështu, jo për ta arqivuar me gjithë kështu batanie të vjetër, i hapën gropën edhe ngurën me gjithë bashkimin dhe morën. Polici e shkelte dhe unë, ne hidhim dhe i të. Ja kjo është e vërteta që kam qenë në të. Për rreth 3 vite e gjysmë, Çerçis Hoxha i vuajti dënimin në burgun e Qafbarit, ku puna e përditshme në minier ishte një detyrim që nuk diskutohej, por për shkak të një problemi shëndetësor, ai nuk do të futej më në minier. Kështu që kam bërë 3 vjetë e pak, se si mbaj më të fiks, në galeri, pastaj më nxorën të paaftë, se nuk shikoja mirë. Edhe kam punuar në ndërtim në Fushtarës, kam punuar në Repës, kam punuar në Krehot i Gjirokastës. Në Krehot i Gjirokastës jam liruar në 17 shkurt të 91-shit. Nëse nuk do të binte regjimi komunist, Çerçis Hoxhaj do të vijonte si i burgosur i regjimit deri në vitin 2005, por fatmirësisht regjimi ra dhe ai doli në liri në shkurt të 1991-shit. Por a ishin ndryshimet demokratike që ai dhe shokët e ti prisnin. Nuk ishte ndryshuar shumë gjera, po me gjitha të kishim shpresët të madhe. Kishim shpresët të madhe. Se ne ndihim politikën hapa sapi. Edhe si që e me aramenduam ne, na doli. Se nuk vjen në asë sistem shoqëror, sistemi demokratik me plebishit, me rigja, pa përplasje. Në të vina bërë depresion ishte një oficeri ministris në Dukati Alex Mihili. Thoshtë, ne do të vrasim, ne do të djekim një e pa mos e kjori se po bëhen lëvizit, ka marrë pjesë Ramiz Alia në 17 shkurt të 98-ës në konferencë botërore në Amerikë. Aty lëvizit e mendojnë që do këthe si që u këtyve. Mirë po, po të kishte pasu për plasje, do të ditë e më i forti, apo më i miri, apo i zoti. Nësa këta u emruan, ti me Partitë Demokratike, ti me Partitë Socialiste. Shukim.